Anterior pjesë marës përfaqësues të politikës dhe religjionit, jemi sot këtu në këtë vend të shenjtë ku besoj që thuajse të gjitha fjalët që duhet të thueshin janë thënë dhe unë kam frikë se do të jem veç përsëritës i tyre. Mendoj se falënderimi në emër të një gjë e cilën Shqipëria e ka bërë dhe të dalësh dhe të flasësh si falënderuar është e vështirë. E vështirë sepse ne që kemi qenë në drejtimin e institucioneve në atë periudhë të vështirë, thjesht kemi bërë detyrën tonë. Ka pasur ca të tjerë të cilët këtu në Kosovë, pa pasur ndonjë lloj detyre, zyrë, institucion, luftuan për lirin e kombit shqiptar. Sepse në thelb, liria e Kosovës ishte dhe liria e Shqipërisë. Në këtë kontekst, unë mendoj se ajo që përndodhi në thenëndër, dhe këtë e them sidomos për ata të cilët sot janë moshën 20 vjeçare, ishte ajo që rëndom ndodhë për cilin nda, njëri. Çdo kush përkufizohet nga ditët e ti të vështira. Nuk besoj se ne në përkufizojnë ditët tonë të mira, kur themi mirë mëngjes, mirë mbrëma, i pusjeshin njëri tjetrit, e kështu me radhë. Më përmenda emrat e politikanëve për një arsye shumë të thjeshtë, sepse kam të përballë njerëz të cilët janë vetë përkufizuar nga jo periudhë aqë provuse. Kam përballë presidentin e Kosovës, i cili në atë kohë nuk besoj se dinte që do të bëj presidenti Kosovës, por u vetë përkufizua si përfaqësuesi dhe kryetari delegacionit të Kosovës dhe aspiratave të saj. Kokëfort si ai, pavarësisht se sot flet shumë për dialogun. Kam përballë kryeministrin e Kosovës, luftar si ai. Nuk besoj se kur mbante trupin e vllajt, mendonte se do të bëhej kryeministër i Kosovës. Kam përballë Albin Kurtin. Nuk besoj se në mbrugun e Serbisë në atë kohë, mendonte se do vinte një ditë që ai do të përfaqësonte një forcë politike të re dhe do të ishte kandidat për kryeministër. Nuk kemi këtu Ibrahim Rugovën dhe shumë të tjerë që nuk jetojnë, të cilët bën detyrën e tyre. Kështu që unë mendoj që ne kemi bërë veç detyrën tonë. Ndaj ndihemi mirë, por ndihemi dhe keqë, kur në falenderojmë, sepse ne jemi vllau. E vllau edhe falenderohet, edhe nuk falenderohet. Tani, atë mërzit në njerë vlau, po dhe të mërzit, pra ndaj vla. Si thoni ju në Kosovë, kur ta sjetë shpirtin majtundës vlau, ha, vlau si shkjau. Por, ne për këtë arsye, duhet ta durojmë njëri tjetrin, të kujtojmë ato ditë vështira, kur përkufizuam, përcaktuam se kush jemi, nga vim dhe mbi të gjitha, ku do të shkojmë. Së bashku me Ilirin, edhe me shumë kolegë të tjerë, me disë cilve edhe e që sot është kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, mbledheshim, a ishim ne kaq të bindur, kaq të fortë, ju siguroj që ishim dhe të friksuar, ju siguroj që ishim dhe të shqetësuar. Ju siguroj që na shkonte edhe mendja se do na kujtoje emri brez pas brezi për të keq. Por nuk mund të lë
thënë atë që përsëriti presidenti Meta. Se në ato momente, ajtë të vështira, vetë përkufizuse, të gjithë shqiptarët e Shqipërisë. U bënje. Të majtë e djallë. Komunist, ballist, legalist, me sa liberishëm, ne ishim gati të vriteshim në të shtatën. Por pas masakrës së Raçakut, ne u mblodhëm, i thirrëm të gjithë partitë opozitës, dhe pak a shumë fjalia që u tha nga të gjithë ishte, kur serbët në brasin, ne duhet bashkohemi. Dhe mendoj se tani më në një kohë tjetër, një kohë tre, një kohë të integrimit europian, ne në këtë kushtet të vetë përkufizimit tonë, nga ky moment i vështirë, i 99-ës, duhet të shikojmë pak më tutje, pak më larg. Ashtu siç kisha, besim islam, besim ortodok, se të gjithë na thonë se duhet dish të kujtosh, duhet dish të falenderosh, duhet dish edhe të falësh. Unë nuk jam nga ta që para falë kollaj, por ja që kanë filluar dhe unë të bëjtë të. E kam të vështirë të udhëtojnë disa kryqytete trajonit. E kam të vështirë shpesh të mirë kuptoj konceptet të lëvizjes lirë. Por, filloj edhe korrigjoj të kvetja gjërat të cilat deri dje i kisha ta prekshme. Sepse duhet ndryshojmë. Duhet ndryshojmë dhe këta duhet ta bëjmë së bashku. Në 99-ën ne kuptuam se s'bënim dot pa njëri tjetrin. Unë sot kam ardhur të them se kemi filluar nga 99-a një udhëtim përbashkët gjithmonë, kurdo, në çdo ditë, në të mirë, ose sidomos në ditë vështirë, ne do të jemi gjithmonë bashkë. Ju faleminderit.